Shkolla 9-vjeçare Ali Laçej do të ketë një terren tërësisht të ri sportiv që do të jetë në funksion të nxënësve për zhvillimin e orëve të edukimit fizik, por edhe komunitetit të zonës në orët e pasdrekës në Shkodër. Ky investim që i dhurohet bashkisë vjen nga fondacioni modeles shkodrane, por me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Angela Martini, e cila ka zgjedhur lagjen ku ka jetuar për të dhënë një shembull të jetë pozitiv. Kompleksi sportiv shumë dimensional do të jetë një ndër më modernët dhe me sistem ndryqimi për zhvillimin e lojrave edhe në orët e mbrëmjes. Një fushë sportive, fushë basketbollit, voleybollit për zhvillimin sa më të mirë të orëve mësimore, gjithashtu të shërbejë edhe komunitetit në orët e pasdrekës. Fondacioni e Angela Martinit që bën këtë investim dhe Bashkia Shkodër, e cila ka zgjedhur shkollën tonë, i falenderojmë shumë për këtë investim, i cili besoj se do të jetë një investim cilësor dhe një investim që do të shërbejë gjithë komunitetit. Besoj se do të shërbejë shumë jo vetëm shkollës Ali Laçej, por gjithë komunitetit, sepse është një zonë që me popullsi jashtëzakonisht të madhe, një zonë i ka dhënë gjithmonë në qytetin tonë, i ka dhënë sportista elitar dhe jam i bindur si nuk do të jetë i fundit për në qytetin tonë që do të zhvillojmë gjëra të mira për komunitetin sportiv. Unë falenderoj dhe drejtorit për gatishmërinë dhe gjithë ato që bëhet shumëtin që zhvillohet të jep diçka të bukur qytetit tonë dhe besoj do të jetë në një projekt më model që është zhvilluar ndonjëherë në qytetin e Shkodrës, ku do të jetë e veçantë sepse këto fusha do të jenë me ndryqim që do të shërbejnë jo vetëm gjatë ditës, por edhe darkës për komunitetin, për gjithë njerëzit që kanë dëshirë për më marrë me sport. Investimi në fjalë do të jetë gati brenda një muaji, duke i dhënë kështu shkollës nënvjeçare Ali Laçej një tjetër imazh për zhvillimin e sportit tek të rinjt. Bashkia Shkodrës do të vijojë ndërkohë investimet e saj, por edhe përmes donatorëve për përmirësimin e terreneve sportive dhe kushteve në të gjitha institucionet arsimore që ajo ka në varësi.